Mendimin tëmë e të gjumë. Albiona, qka duhet me prit publiku për juve dëve? Edhe një herë. Edhe ndonjë gjasme dhe pasurje për juve. Qka duhet me prit publiku për juve dëve? Dishtë me tonë, ma iso. Jeni të e bo publikun shumë konfuz, që se me një moment që shojnë tu përlo me tonalitete shumë nalta, tu ndo përfundimisht, edhe momentin tjetër ju shojnë tu përqafë, tu... Qa po di? Ardisa, unë menoj që na kena pas debate, na shta kena me pas ape debate, po kjo nuk është një dishka që pse kena debate me thonë për planifikojnë për loj, mas pari të thonë pse kejto një loj, po. Na shta mundet mu pasi loj, këtës mujnë me andalu kërkujna me menu, po unë për veti mujnë me thonë që nuk mujnë me mri diri në atë pik debati që pa dhe vetë qëfar debati ke për loj, se së mdoket normal, edhe debatet, keshkuptimet, mundet me ndodhë, po unë si jam njeri që du mi kry senet pëse ndodhë një debat ose një keshkuptim anaj sen, kom qef me mri diri në atë pikën që ose së mujnë une me duru mo, ose së mujnë kë me duru mo, edhe nuk jena në atë pikëna. Unë e këmë thonë edhe po të thama pe që mujna me pas prap debate, po me ardhë diri në atë pikën për me kry ose me thonë që s'ka kur gjëmë e s'neve nuk thëmë. Unë veç du mi thonë keni që nëse ty të pengon dishka, duhet me ditë që edhe unë kur reagojmë pengon, edhe mos me mimar ato reagimet e mija për kotë, veç pëse janë veprimet e veta. Me një fjallë, qka duhet me prit publiku për juva? Shka duhet me prit oj ardhistash? Unë e jëmë të thonë që me kry... Sa më shkurt Albiona? Me kry nuk e kry ardi, se nuk është nuk më doken këto arsye për me kry. Ishala e gjojna në i marveshin, në i komunikim që mujna me hisë të para që shekena njës, ama jo për me kry. Mirë Albiona, falimderit. Shiste jërë, të du më ta unë kësha zemë, të du më vla thuje jërë, se ma moja të shpirë. Se e në more, nuk e ndjenë me zërë, të tjetë... Kam shpreh dashuri. Po, ajo vjen atyrë shumë o. Ajo duhet mi arë natyrshëm, së një thunë teve. Po, mirë, po, ke drejt artistu, ja, këtu ke drejt. Nëse unë du ty, ose s'kom djenjë për ty, ose pelqim që pe shprejt i kështu. A dalë në thonë këtu, s'du me kry, po du me vazhdu. Okej, e kuptum, keni Albiona. Juve, që ka pat me kesh? Po, që shëmë mangin. Ta. Thëmë drejtën, është një situatë që është për qesh, faktikisht. Ta. Po, nuk e di se, dhe më thënë, zihen, shahen, pajtohen, vjen revoltohet, keni në një mënyrë, nuk e di, thu, ti këto të dy zbëhen, ma kur bashk, mas 20 minuta, se një orë shumë, shef të lutë më falë, unë e kam gabim. Po, kjo e këtu pëkenin, kërë e ka thënë, se andra ima është që të aktoj. Edhe atë e bënë më të mirën e mundshme, se atë e ka andër, unë nuk e di pëse e dodhë një ka shumë. Të them të drejtën ardisa... Në pjesë ka futa dhe ty se të ka thënë në shatë marra aktore ma vonë. Po, se pëse e bënë njëri një debatë, se delja është kontrole, se delja është kontrole, sa një... Si më ke thonë që përqenë aktrimi, a ke thonë? Bravo. Më dhe thuj, po jo ka. Nuk lujëm e ndjenja, po... Mija, përqenë aktrimi, aktrimi e përqenë. Po, me manë që më përqenë. Hej, okej. Kaq, unë e përqenë. Po, kur vje puna, vje puna ke emocionet, më thoni mu ju këtu, kur bosh mafja ti, dalem direkt, se s'ku që shbohet. Mirë, ma banë, keni... Andra, mos të regomu me ndjenja, nuk i kontrolet dokun. Vlaj dashur, asho, mos bingu ndështi me fjerët e tu. Juve në pyta, nuk ju pyta, juve heq. A juve të një të gjaka bodhe me barë, vetë. Okej, po, i kam kalu. Janë shalë pas një minut, janë puth pak, nuk kanë e qëpi. Kene, t'lutam.